Ej, a pe tine cu pășcăne? Ha? Te spia moțoarte ta? Jeti kılbazın. Şlayn. Semi. Video pat. Siz gırçav. Mus pat yegin star sit ya. Jo. Un jam si bi bërbelit ku dhe po këndaj që plazien. Ja kë. A do ne me blet diçka, po Kjo babi kë? Në që në ora, ki dhe rëne. Kjo babi kë? Kë, kjo kë? Kjo kë? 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 Fosil. Që kave ishte, kështu burda ishte. Pak shumë kave. A bash më kanë këtë 3 euro? Ata taksis? Allah ile. 3 euro? Se 3? Dhe kom bo rrugën ma gjasë që duhet. Bak, koreja, bak. Po, a? O dhe zblitë, ja. Gati, gati mirë kjo dalë nësë. Kishtë thonë njone, zia e një. Vaj, se da të vërveni. Ta desi. Veç kishë bëmë. Alarm clock, 5. Këtu s'ka truba. 0, 5, 0, 0. A, ti shkon këtu në 6 në kishë qumë. Se vim. Se da, të lëcajdi beshë, që këte kaldërërdi burda. Ja, po alëm vila gjithë dhe alëm. Eko shalëm shumë dhe. Sa bërë të. Sa bërë të. Janisa.